Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah <coughs> wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nazni të nderuar jemi te libri i Sheikh Muhammed Jamil Zeinos. Te libri ti që e ka përmbledhur besim rruga e grupit të të shpëtuar dhe kemi arritur tek shirku. Sonte inshallah taala do të flasim për manifestimin e shirkut Çka ka bërë shirku që shumica prej muslimanve apo shteteve të muslimanve u bo sebeb shirku që mu shkatrua, po me arrit dënimin e Allah subhanahu wa ta'ala. Thot, manifestimi i shirkut që është i përhapur në botën islame, është shkaku kryesor i fatkecisë muslimanve. Shkaku kryesor i termeteve, i fatkecisë muslimanve, i luftrave, dënimeve të ndryshme, është shirkur në Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse me një shoqëri për hapë shirku dhe në një shtetërore institucionale nuk hiqen o shumë problematike, po hoxalarët flasin, mirë po hoxalarët nuk e ka në ligjin ndorë, apo? Për të jeshe një tyrëve të caktume të azo një vend, e shë që njerëzit përshkojnë ma adhuru, thënë kjo është liria e njeriut, apo? Edhe ti po në sistemin dem demokracis mund të thuash që që kjo është gabim si pas fis islame, kjo është haram. Mirë pa, mund të heqë ti? Jo, se nuk i ligje ekzekutive ti. Ligje ekzekutive është shteti a i cili, i cili do me thonë e heqë. Para të arsi du të këshilohen edhe pushtetarët, edhe populatan, për gjithësi që kur shohin kësi gjëra, me ditë, me ditë se qëfar dënimi mund të i pratë. Allah zëve shkaku i shirkut i ka dënu popu e popu i. Allah zëve shkaku i shirkut ka dërgu pejgamber. Pejgamberi në tauhidin uluhie ka dërgu, gjithë pejgamberi ka dërgu. Në kohën e nuhit, alayhis salam kur u përhap shirku Allahu subhanahu wa taala dërgoi libër, e dërgoi Nuhin alayhis pse? Sepse i adhuruan njerëzit. I adhuruan idhujt apo një ashtu e njëjta gjë është edhe me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Argument për këtë është kjo që po se në shumicën e vendeve të muslimanëve thot nga manifestimi i shirkut të lloj-llojshëm dhe të cilën shumica e muslimanëve e llogarisin e llogarisin për islamet. Vallahi po. Fot unë musliman. Bile bile i fol edhe pesë vakte. Unë kam po vetë në Turqi. Shtu dille e kishin pushim, apo unë kam shtu apo dillën. Edhe vishin me autobusa, autobusa e autobusa. Në përvende që ishin varë apo që ishin tyrme. Dërsa Muhamedi Ali Sallallahu Alaihi Wasallam ka ndaluar që me marr një udhtim mënyrë specifike për një vend të caktuar për ibadet, përveç tri xhamive. Ne dini hadithin e pejgamberit Ali Sallallahu Alaihi Wasallam përveç tri xhamive. Dërsa ata me autobusa sa umlidhnin kët gromë me xhamia mbi vie. Gromë me xhamia. me mjekra, pas vakte. Pas vakte zakatin, xhirimin, haxhin do e kryjnë. Nuk jënë si kur tekni, për shemëll që nuk falë, heq, apo a gjëron aty këtu zekotin, hitë se ebë haqë nuk shkon, edhe shkon i jadhoron të tyrgët. Jo, jo, 5 volta atje i falë, sufijunët, unët, a fo? Edhe shkon i jadhoron të tyrgët e shkatron, subhanë besimin e pastër në Allahun subhanahu wa ta'ala, të uidin. Duke ditur se islami erdi për me i shkatru, manifestimin e shirkut dhe dukurive që vinë pas ti, prej ti, po i përmendim disa të manifestime. Cëllat janë ato manifestime, shehu i ka cekur pik pas pike. Pika a thot qëfar, thot të luturit tjetër kënd pos Allah subhane huve të ala. Kjo është që shtja a por. Se cili njëri, se cili prej nesh kemi pasur hal, apo? Mirë po, duaja du t'i bët vetëm Allah subhane huve të ala nëse e përzin duon me njerëz me idhull, këtu ke boti ortak lëk të ka Allahu subhanehu e ta'ala. Thot, kjo gjë manifestot në përmjet poezive, thot këtësisht, i kemi padhe në përme vlude të caktuara. Njëndër poezi, qëfar thot, o prisi pejgamberve, o mbështetja ime, ti e dera e Allahut dhe mbështetja ime në këtë bodhë në ahirat. O Resul Allah, më shpëto me dorën të ndë vetë, nuk më ndëron të rëndën më të lejtë, asku shposte e okuror e zotërinjëve. Hëdhe kur ti thusht e o vdo që kjo shërk, vdo nuk bënë kështo, a i thot ti svedush për i kamerit. Sëna, sëna, Kur e pejgamberit duke qenë gjallë dhe Muhamedi alayhi salatu sallam kur ka një person i ka thënë çfarë në Allah dhe ti veç fjalën dhe lidhsen dhe i ka thonë a bëre mu shok me Allahun subhanahu wa taala veç dhe i ku ke fjalë veç para mendoj vetën o i nderuar për para pejgamberin alayhi salatu sallam duke i thënë ti këto fjalë që po lutësh direkt e pejgamberi a.s. për ato gjëra që së mundet mi kryu vami po dhe a.s. Se është kryes, me gjithë është pejgamber, po është kryes, a i vetëm e ka prur risalën që ju ka zbrit nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Po të dëgjëm të këtë Muhammedi a.s. në moment do të distancojë nga këta njërës. Pika e dytë, varimi i evlijave, apo i njerëzve të mirë në përgjamia. Vorë jo fitë në vlazni. Vëlloj, vorë jo fitë në. E si do mos me qeni njëri një hoqë i mirë, cili ka bot davet më të modhe. Edhe ka merita, e ka ngritë zërin kundër islamit. Dhe nëse vorën e bojnë, e bojnë gjamia, po ofër gjami, që aty, zemra në dikot prej vorët. Edhe shumë problematike. shumë problematike nëse për një moment caktuar, për një kod caktuar, nuk bën shirk, ti veprën që e ki bo mas pari, mjetën që e ki bo, është drejtu ky mjetë drejtë shirkut, nuk po themi që është shirk për momentin, mirë po nëse vjenë gjenerata tjetër, a i ka madhuru pas taj, se se shëjtoni, nuk, me një aspekt, nuk e, bën sabër, apo bën durim, deri sa të arrin të këshirku, deri sa të arrin të mëtë me devju, Në fillim nuk thot kjo është shirk direkt. Fillim nuk thot lute këta. Por se metodat i përdor apo mjetet për me ardhur deri te shirku. A të vjen shejtani prej që të edhe si të ashe një femën që shko për zina? Ja, wala të krabu zina, mos ju afroni zinas. Mas pari thëtë këqyre, mas i që ta këqyre gjëja e emnin, hinë Facebook pas të i këqyre a fotët e sajtë ka dhe ka dole, gje i shkrui, pasi që i shkruun, takimi, vetmimi, edhe zinaja mund. E fillimi cilë i ke, shikimi mjeti. E një i të gjosht me vore, më mëzni. Vore është se që muslimanët kanë devju dhe kanë ordë në shirk. Për atë është si Muhammed e Alisa dhe Sam kanë dalu që vore të varoset njërëzit pejgambert, e pejgambert nuk ka leju Allahu pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam thotë ka mallku Allahu subhanahu wa taala. Pejgambert e tyre i kanë shëndu varet e pejgamberve në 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 faltore e lërë mo njerëzit e mirë. Për atë arsye duhet të stop mi thon këtë saj çështje apo spaku me ful. Me ful që mos mi dhon hapësirë njerëzve që me vepru. Muhamedi Ali sallallahu alaihi ka kanë kanë dalur si shtam një gjë të tillë, thotë ka mallkuar Allahu që futet edhe te krishterët, që i kanë marr varrezat e pejgamberëve të tyre xhamia, apo pasi që nuk është lejuar të të varrosen nëpër xhamia pejgamberët, atëherë si do të ishte e lejuar që mi i varros njerëzit e mirë, me gjithë respektin që mund ta ketë një apo disa persona të tillë pika e tretë, premtimi i eulijave. disa njerës premtojnë se do të thirin diq, ose do të japin diq për filan e Ky kjo premtim është shirkë. Të ne është i përhapëm, zakonisht premtimi apo nezër që i thëjnë, me shku të tyrbja e lezit. Edhe subhanë Allah, shëjtani që shi mashtran, shi mashtran shëjtani. Kjo e ka njetë, për me prej, edhe e përmend mesin e njerëse, thot nëse e, e bën një jetë, nëse prejune, ne, boj njëzë, dhe thonë preju kurban të këtyrbja e në turbia e, e e e e lezit atëherë nëse unë nëse Allah zot e gjel mua pranon që do unë komë pri apo kuptan edhe Allah zot e gjel ia pranon tek e fundit mund do të me apranun, më ia pranon apo kuptan nuk do thonë që shkaku i kësaj po e pranon i bot si bot kujdi unë edhe nuk e ka bu ky nezrin shejtani alehi lane në përmjet ondrës, ja përkujton. Edhe ka rast e ngritet më njësë dhe thot, po ashtë tu, tu prej kurban në tyrbën e lisit. Atër do më zdo kjo është prej Allah të më kallë në dhut me prej. Edhe i thot, dy kështë të një pull preje. A për shifni, spoku një pull. A i dini umetet e kaluara spaku me një misë, me një misë, që ka bo, se e, e ka qitë si në lojtë traj, a po të në traj, thë në Shqipnis, si në lojtë barjere e ka qitë, që kërkur së mundet me kalu, pa po kur bandi qka. O s'ka më Po bëndi shka qoftë edhe një miz, bre. Miz o bo se bëm një me shku. Se ka sakrifiku, apo po këptan, për, për idhujt. Një të gjoshtë edhe me, njeri unë sot ku i thotë, po s'po ku një puli bre vlovi e ja, më thotë s'ki mund si një qenë i qena pazatara me blinë një kurban, të majmë të mirë, që duhet me prej, thotë s'paku një pull, edhe këtu hinë në shirkë, e rëndësishme o shëjtani ty me të futë në shirk, që kja është, pak rëndësi ka pas taj pulle, apo dashë, apo deli, apo rëndësishme është me futë në shirk, thotë Allah subhanahu wa ta'ala, ata janë që zbatojnë premtimin e tyre dhe i friksoj një ditë, një ditë dëmi së cilës ka për të mëdha, kjo është për premtimin dhe Allah s'pano tala, ta të therurit të gvarezat e pejgamberve dhe eulijave, por edhe në qofë që qëlimi është për Allah. Edhe nëse qëlimi në ki për Allah në supajna vëtala, me shkum i gjithë qëto vende ku adhurohët, djalli, shejtani, ku adhurohën idhuit, edhe kjo nuk lejohët. Edhe kjo nuk lejohët, kjo është prej veprave të moshrikve, të cilët kanë thirë të gvarezat e idhëve. A edhin i rastin, Kur pejgamberi alayhisalatu sallam është pyetur për me prej një kurban, pejgamberi alayhisalatu sallam i ka pyetur alishata, ka thonë pastaj thotë në këtë vend a është a është adhuruar më herët? Jo, nuk është atëherë mund të vazhdoni. Nëse është adhuru që mos mund të ndërlidh pas te adhurimi ndaj idhullit të caktuar me adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Zdo gjë, pejgamberi a.s. e ka ndalë, zdo mjetë që dërgën të këshirë ku kë e ka ndalë. Sepse, shirë ku të qonë në gjëhenem e bedi, në gjëhenem të përhershëm, Për atë arsujet dhe i ka kushtuar kujdes, Allahu s.w.t. dhe pejgamberi ti, sallallahu a.s. thot pejgamberi a.s. e malkoft Allahu atë që thirë për tjetër konë për posë Allahu s.w.t. Nëse të malkonë, ti bel nga mshira e Allah të suprane huve Pika 5, të rotulluarit të bërit të dhafë rëdhvarezave të pejgamberve. E dini para në disa mujve, politikat e ndryshme saudite me Iranit, apo me shijat, që kanë bo shijat, e kanë bo një loj qabe, apo? Që shijat mos me shku në Saudi. Po dhe së njët, nëse mundet me marrë në njëti, punë të atyre është politik për mi afru dhe mi largu nga qabja. Një që në gjo, tash do të trajtem, si ku shteti Fatimi, që ka qenë në Egjipt, shteti Shiave, që është munduar me shpik vare, kinëse të Fatimës, radi anha, apo të nipave të pejgamberit, alisatës salam, që mi largu prej gjamiave dhe mi fut në teqet apo varet e tyre, tyrbet e tyre. Kështu kanë bërë shiat Fatimi. Se i kanë po, nuk se manë sunni mirë po pushteti ka qenë shia, si në Siri, për shamal që është. Pushteti 5% alevijën në Siri, ndërsa është, alevijë është, nuk është musliman, a vë guptan, a i thotë musliman, por se është prej sekteve, sekteve të shiave. thot qëfarë, si që janë varezat e gjejlonit, Rifaiut, bedewijut, husejnit, nga se të është ibadet dhe nuk lejot përvecë se qka, përvecë se tek çabia e madhruar për vetë se to çabia e madhruar si thot Allah subhanahu wa taala le të sillen bëjn tawaf rreth Beitul Atiq i thën shtëpisë së lashtë pika 5 të falurit në drejtim të varrezave kjo vepër nuk është e lejuar sepse pejgamberi alayhis salam ka thonë, mosu ulni në varre, thot mbi varre, dhe mosu falni në drejtim të tyre. Sheikh Albani e ngrit një shqetësim, edhe për qështjen edhe në Saudi dhe në qabe, se thot falen, apo falin namazin, e regull namazin ditor, dhe gjenazit i kam për para. Dhe shkur falet namazin gjenazit që ja falin. E lunë dhe për para, edhe kjo thot nuk lejot. Ta, se ta shti paramdo, ti pelosh gjenazin, ti po bishin sejt dhe poshtë. E që e ka limoni e ngritë si shqecim këta. Nuk po thëmë që kanë bërë shirkë. Apo këpëtan, mirë po thjeshtë po themi që kjo vepër nuk lejohet. Kjo vepër oh. nuk lejot. Aleikum sëram. O rahmetullahi bërëkjatëm. Pika e shtatë të përgatiturit për vizit ndaj një vendi të bekuar. Pegamberi Alisat Sam nuk ka lejuar me pas njët uftimin për një vend të caktuar. Me thonë hëtë që tu unë du me bo një lej ibadeti kishe, kjo nuk lejot ka ndaluar pegamberi Alisat Sam përveç tri gjamia. Me zgjidhull Aqsa, me zgjidhull Nebevi, edhe me zgjidhull Haram. Tri gjamija që lejohet me shku edhe me i vizitu me njetin e ibadetit, apo? Pasta i thot, e transveton Buhariu dhe Muslimin, nëse dëshirojmë të vizituj me dinën, themi, shkuam për ta vizituar gjamine Muhamidit a.s. edhe në momentin kur shkuam, aty është vori, pasta i shkuam edhe i dhëm selam Muhammedit a.s. Lejot mi thonë, Esselamu alejke, ja Muhammed, Esselamu alejke, ja Umar, Esselamu alejke, ja Ebu Bekr, Ebu Bekr, Ebu Umar. Dhe më thonë, lejot kështu mi thonë selam pa asë një problem. Për ka një rast me Shekha Albani, rrëmëllohu ta'ala, një person, Shekha Albani ka shkun qabe, o për me shkun qabe. Edhe një person i thotë, kemi dëgju që, kumë dëgju që për shkën ti në qabë dhe të gjamija pejgamberit a.s. A ki mund si bre mi qu selam Muhammedit a.s. Se so, e du, këtë muslimat e dhejnë. Shek Albani e thotë, qëfar përgjigjet i mirë? Thotë, unë po të galdzoj një, metodë apo një, një mjetë që para se me shku në atje, ty të shkon selami. Cilë dhe është ajë? Ndërkohë salavati mbi pejgamberin Ali sallallahu alaihi wasallam, me lutje të posaçme Allah subhanahu wa taala dërgon tek ti i merr selamet e tua ja dërgon Muhamedit alaihi salatu wasallam dhe sa ti kthen ti kthen vajtar ban vajt ti kthen ti ja kthen ti ja çon një ai ti kthen vajt e ma mirë çu bën salavat mbi pejgamberin alaihi salatu edhe e krymë qështjen, edhe a i bitët i shtongur me një aspekt se shumë përgjigje e e, e, e mirë, apo. Pik tjetër, mos gjukimi me ligje e Allah, Subhanehu hu e te si që është të gjukuarit me ligje pozitive që i kundërshton Kur'anin edhe synetin e pejgamberit, alisëratu e Nëse, që e gjërë kjo, ba e gjë gjërë, është mos gjukimi me ligje e Allah, është që e gjërë, që në disa dhejës të mi majtë. Thotë shekhu, a i cili beson në këto ligje, a i cili beson në këto ligje, thot se këto ligjet, jënë të mira dhe lejohet me gjuku, kë person del nga feja e Allah subhanahu wa ta'ala dhe i bon ortaklok në ligje, apo? Mirë po, nëse thot, këto ligje nuk janë islame dhe nuk duhet me punu, por se s'kemi që me bo, po punojmë, Allah në falë, do të mundohemi me largua, po Gjera të tilla, apo apo çështë dy një vije shkurt, Atër këj person ka bo kufër dune kufër. Sepse ligji vlazni, si ligj, qoftë nëse miratohet në parlament, qoftë nëse ti e në bon, mjërë individuale, qaj ligjë Ligji Allah të parashë zinon me dënu Allah së përna të Qoftë ti në mjërë individuale që e bon, qoftë aj që e shkruun, nisoj është kjo. Se disa vlazni e kanë kuptu, së përna për mendje lehtësisë së tyre, që nëse thot Shekha Albani, a veç me shkrima, thot halal bota, unë po thënë, po kë që e bën me vepër, që e bën zinon, a ka bën halal kë? Kë ma vdallë është mi thonë, që ti po e bën halal, e bën veprën, se sa kë që po shkrum, a, a po këptane, shkrimi dhe vepra, është njësoj në atë aspektin, nëse nuk e bën halal me zemër. Nëse nuk e bën halal me zamër. se kjo është më katë, ky është më katë. A, nëse thu, se kjo vepër, kjo leqë lejohet në këtë kohë, dhe se ligjet shëriatike kanë qenë për një kohë, kohën mesjetare, që shi njimna, kjo person automatikisht del për fesë. Bile Shekë Bimbozi Ramillahu Taala thot, i ndo në katë, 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 katër kategori, edhe një prej kategori është që nuk del nga feja, a i cili thot, që nuk gjukon me lishtë allot mirë, por nuk e beson që është i tilë, dhe tri tjera e në qëfar, nëse thot, lejot me gjuku, me liçta me me liç jo islam dhe nuk lejohet me liç islam ky ashiçor është kafir apo kupton i dyti nëse thot lejohet edhe me këto dhe me ato prap është kafir edhe me ato dhe me këto thot është kafir dhe e treta thot çfar thot ligji islam është shumë më i mirë por se lejohet edhe me këto me me e ngrit ligjin islam por se thot edhe me këto lejohet edhe ky është kafir thot cili nuk është kafir është mëkatar i madh ai person i cili thot ligji i Allahut duhet të gjykoj me ligj të Allahut, mirë po edhe nuk lejohet të gjykoj me jo ligjet të Allahut, po Allahu na fal, ky person është mëkatar i madh. Kufër dun kufër ka thoni Ibn Abbasi radiallahu anhu. Të për ullurit kryetarve, djetarve dhe hoxalarve, në qështje që e kundrështojnë parimet islame, parimet e Kur'anit, parimet e Sunetit të pejgamberit alayhi salatu wassalam, kjo quhet shirk në respekt apo nëse mirë vëllazë, tash ju në një pyetje. Ai keni po për shembull ë përshëndetjet që bëhen tek bustat. Që bëhen tek apo sufit për shembull që bin bin sejdë apo ku e diunë shkëste të një person edhe i përkullësh kështu. Këto vlazni, nëse bëhen me një jetin e adhurimit këtë dherë pifis, nëse bëhen me një jetin e respektit, kjo është haram, të finis Nuk është shirkë, po është haram. Për shamë, da i kini pa kur dolin para vorëve, kështë e vëngë kështu? Unë disa kryetari këm pa që janë që falim 5 vakte, eh? edhe kur dalim para varëve, vëqja për kështu Dhe kjo s'lihot. E tjerë që është ja bëjnë, kështu ja bëjnë. Se ka Po. Unë e ku më pa, Bibi, kështu nuk më ka i këtë detaj, ish kryetorin e Prizrenit. Ish kryetorin e Prizrenit, para këti. Edhe shkëshin e për homashe, qështu të. Edhe ishte me antartëve të, të partisë, a vëndër. Ky, falë Gjumota, Gjuranc, avutan, ky ish kryetori. Edhe, ta hi tash më kuptot në qështjet të partive politike anime, sen, se nëse s'ka më në anime asni partia, të asë një partia, po këptan, se tash mund me thonë dikush me të kopi fjallës, me thonë që e përmendi filonin, kjo është me filon partina, apo kjo është me filon, e, në e politikës. Edhe qëfar, po e kumë vritë si detaj, dhe me thonë, kretata ta në tartë, ti, që shkenë që kretu për kulen. E kjove që jabonik shto. <laughs> A kështu jabonik. E vrejta, që pedin që s'lejohet. <laughs> A vë po dhe kjo nuk lejohet se djetarët jënë pytë për ata ato sportet lazni luftarake që jënë kinesta po japonesta që i kanë. Një pa që japojnë në kështo për shamu. Thot, as me kuk nuk lejot me përshëndet dikonin. Se përsa është përkullje. Përkullje nuk e veç e përshëndet që është duhet. Bile, bile, pejgamberi pejgambire Alisatë Sëram ka thonë, ku ndërshëtoni, thot, jo muslimanit në qështjën e selamit që e në përshëndetjis, mos javon prej largit që të me dorë. Nuk lejot përshëndetja me dorë. Por se çfarë kanë, por se çfarë e kanë komentuar dietar, dietarët kanë thënë që lejohet të ngritë dorës nëse ja bashkangjet selamin. Se është larg. Selam aleikum. A veç me ngritë të dorën, nuk lejohet shkaku i përngjasimit me. Po ose është një çështë mirë, po, domethënë me Zot duhet duhet me me fol. Thot Allahu subhanahu wa ta taala bile eh, Muhamedi alayhi salatu wasallam rali shtat, thot nuk respektohet krijesa në të bërit mëkat krijuesit. Këtu është një argument i qartë edhe ndaj ndaj familjarëve që i kemi na, kupton? Respekti i babës edhe i nonës është mbi kokat tona, mirë, por pas respektit ndaj Allahut. Mos pari u shirku për një është dëgjimi mos respektimi i prindërve apo çështë shumë e rrezikshme. Porse, nëse prindi turdhnon me bo më kat ndaj Allahut subhanahu wa atë nuk dëgjohet prindi në këtë pikë, po dëgjohet në çështje tjera të dynjos. Nuk ka respekt ndaj krijesës në kundërshtim të krijuesit apo pikë tjetër përmendore dhe vendet e shejta përmendoret që i shohim në vendet islame siç janë Shami, Iraku, Misri nuk përputhet thot me mësimet islame sepse Muhamedi alayhi salatu sallam ka ndaluar që mendërtu ndërtu diç mbi varreza e ka ndaluar në mënyrë të përgjithshme. Thot ka ndaluar Muhamedi alayhi salatu sallam të ngjyrosen varrezat me gëlqere, të ulet mbi të edhe të ndërtohet mbi të. Shoni shuni varrezat e muslimanëve. A di ku dallojnë varrezat e muslimanëve prej varrezave të krishterëve? Veç kryqi dhe hona, hona që është. Ska tjetër dallim. më po them. Merni pipamë si jashtme, që një e kryshterëve dhe varizat e muslimanve, këti kanë ato përmenduret njësaj, e vështë e musliman El Fatiha, e këta i kanë kë e fotografit i kanë të njëta, kjo ka kryqin, këta tjërë çka e kanë? Honën e kanë. A, këta ko kanë musliman. Këtë njësaj. Men të shabë bëhabi kaumin, fëhua minhëm, ku shi për një një poblë është prej, prej tyre. Prej tyre. Dhe më thonë, ata edhe nëse bëjnë zino me nënën në e vetë, ju keni mi pasu, ka thonë Muhammed e Sadu Sallam. Qëtë shumë që keni mi pasu. Na i kemi kalëzu qështjet e disa djetarët se kanë kan, kan, kan thënë për qështjet e, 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 e përngjasimit, që një gjithdo qështje i kanë kundërshtu jo muslimanët. Gjithdo pikë që ka të bëj me të veçantat e tyre, apo këftan, me specifikat e tyre. Nuk po flasëm se jo muslimani hanë bukë dhe ti du të me bukë, nuk është ajo ja, kundërshtimë. Më thonë në ato specifikat e tyre, bile bile kanë hi të kravata, para mëna. Edhe pse shqit bimë bazë e lejan. Së pashkan, bra, bimë i mjekre në ma dhe kravatën, me marë një gelabija, aty dhe kravatën për një gelabija me qitë. Esh, para mëna. It's... Ka i bërë dhe kravata së pashkan. Kravata a petu shumë, ani mo kur delat, kur për qesin. Nuk pashkanë. Allah nuk po përshkan, synin po ma vret, kur përshkan kur, kur, kur delen. Se rëzisht me thamë synin po ma vret. Me mjekër, ta mam synetin e ki, kapuqin e bartë, su të lashen, a që shmi thonë, edhe ti peqesish ato ato kur delen. Hajri sholla. Thotë qëfar, në transmitimin e të tërmidhiju thuet, edhe të shkruhet në to, do më thonë, Kur'an poezi. Edhe në hadith e karën mësë me shkrujt disa pas të e kanë komentu, kanë thonë veç emnin për mësë me hupë. Pika por, thëtë, këto vendën shumë i e rasteve nuk janë të vërteta. Pse, qëshë nuk, nuk janë të vërteta, se i njëti emën në disa shtete. Husejni, radiallani, një për pegambetar e sotë samë, varë i ti në Shabë, varë i ti në Egyptë, varë i ti ku e di në Iranë. E ka u paska dojë, një tri pjesë paska ndodhe i paska në bovorë të, që që kanë, kanë bovorë thëtë uh, Husejni Biri Aliut ka rëndë dëshmor në Irak dhe nuk ka, nuk ka pasur mundësi të arrijnë në Egypt. A i në Irak ka rëndë dëshmor. E nuk o varros në Egypt. <gumten> Pas taj thëtë, kurse varit i gjendet në Egypt, do më thonë është i pavartit. Argument më i madhë për këtë është fakti se varit i gjendet në më në shumë vende. Në shumë vendë. Irak, Misër, dhe më thonë në Egypt edhe në Shamë, Siri. Argument tjetër kemi fja, faktin se sahabët asë njerë nuk i kanë varosur të vdekurit në përgjamia. Asë një Dhe ne kemi argumente që nuk lejot me i varos në gjamia dhe këta jenë të varosur. Këta. Mësë më, më thonë këta se aty hiqë bëva ki s'kas një varë aty, s'kas një person i varosën mirë, po këta e kanë ngritë e kanë bësi tyrbe, po për përfitime materiale. Ndësa Muhamedi Alisat Sam ka thonë i vraftë Allah që i futët nga se varët e pejgamberve të tyri kanë bërgjamia, transmiton Buhari dhe muslimin, ndërsa Allah subhanahu wa ta'ala thot, dhe mua më shpallë se vërtet gjamit, janë për Allahun subhanahu wa ta'ala, fela tad'u ma'a Allahi ahada dhe mosja një mos ja bashkangjitni, mos adhuroni dikë tjetër së bashku me Allahun subhanahu wa ta'ala. Suratul Jin ajeti 18 thot është e njohur se Muhamedi alayhi salatu wassalam është varrosur në shtëpinë e tij është varosu në shtëpin e ti. Mirë, po në kuhën e me vitve, gjamin e futën, brenda gjamis e futën edhe varën e pejgamberit a lësratë të sëlam, thotë që ju, ah, sikur kur më këshin bërë këtë vipër. Se disa po argumentohen në Tipu Ti po thu që së më falë gjami me varë. E gjamia Muhammedit a lësratë të sëlam është në gjithë me varën. Pa krasot gjamia pegamberit a lësratë të sëlam me gjamin tonë që i kiboti me varë. S'krasot Allah, sa mi namaze jenë atje, sa mi namaze jenë? Një, një qimi është në qabe, një mi, një mi. Më thënë një mi se va, një mi, sikur një mi namaze. a krasot gjamija jote me gjamin e Muhamidit e Alisa të Sram, pasta jenë munduar aty me tri mure me nda gjamin, me nda varën nga Pegamberi Alisa të Sram dhe ky më kati takon aty që e ka bo. Ky mëkat i takon atij që e kanë bë. Sepse shtu xhamati vllazni, varri u kon këtu xhamia këtu. Ngjit. Edhe pas dikës Muhamedit dhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disa gjenerata kur kanë kaluar os xhenu xhamati edhe os xhenu edhe xhamia knin kët an. Mirë po në kone me vitëve pastaj e kanë futë mërëna. Ata ne kanë futë mërëna, që e mërë përgjithsin a i tek Allahun, subhanahu, subhanahu tala, elhamdulillah, Allahus e gjelë e aty, atë vend nga adhurimet e sufive që nuk e lejon ki policat të, apo ki ata që rrinë edhe nuk i lejon haqilirt me bu gjyra që bjen ndesh me të uhidin Alloha s.a.w. Si ti se pak, abibi që veç posilën se, hetë het, het, si ti ja bën për njëherë, për njëherë ja bën ndillë. Për njëherë ja bën ndillë, alhamdulillah, kjo është si pasoj duas Muhammedi a.s.s. Se vetë Muhammedi a.s.s.n që ka që qëfar dua e ka bo, o Allah, mos ma bën varin tim idhull që adhuruat. Apo? Edhe ja ka pranu Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Për mendorja Zeynebës, bjës e aliu që gjindët në Misër dhe në Damask nuk është e vërtet. argument për këtë është fakti se gjindën përmendore në dy vende. Gjysa me njën, gjysa me njën, gjysa trupit, shoket e naltë, me një, një shtetë, shoket e poshtë, me një shtetë, për që, post, që post, shtupi bjerë. Tja për këtu është vari i Zenebës. Ky tjetëri për dhe dhe këtu është. Hajt të ashtë të bëjmë dhe në Kosovë edhe mo në prizani thejnë fukarë lë ki tep në mira. Së porë marë ishë vlati. Nëse vazhdojnë të aty, ku të isho ishë pe qëti dhe vendryshme, edhe parë të jopën, edhe përfitan një riu, fatkecisht. Islami mohon vendosin e gurve, mbi bivarë, vendosin e vareve në gjamia, po dhe në qofë janë të vërteta ato vare, si është vare i Huseinit në Irak, Pas e djetarët kanë komentu se e këtë dëgurit, që me ditë se kush është normalisht i si du të me qitë di aty. Po këmë tanë, një gurë të vogël, nëse nuk në ngritët, bi atë dheun që është, që është të rejka, po, atër e lejot nuk ka problemi në shalohu ala. Më të regon një hoqë të të sinqerë sa i vetë me sytë e ti, ka par një njeri duke u falër në drejtim të varit të gjejlanit. Shihu po të regon. E duke lën kiblën anash. Para më në ku ka shku gjendja e, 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 e Kiple në ka kënej, këj falet në drejtim të vorët. Pëse më për falet në drejtim të vorët? Shtu shëjtone e ka mashtru Alehi Lane. Pas të e thë kjo e këshilon atë, mirë po ajas që dëshiron që të dëgjon një gjëtë të tilë dhe i drejto duke thonë të vabimës je, vabijeti. Gjështu e, gjështu, gjështu i fajtë, si ti thushë, si të si ja të jap tregon tauhidin edhe flet kundër shirku dhe vetë ta bën ti vabi. Siç i ka thon këtë shehut në fillim kur u shpendu se ky ka qenë aq shipendin fillim sufi ka qenë, Që ky çpo e shpjegon tauhidin. Sheh Muhamet Jamil Zeno. Din Ibrahim çe kemi shpjegu ke fe i tëdhejt ila të uhit, që shumë dhëzova në të uhit, thot, une isha në halkat e Sufiva, dhe të në ato zishtë të cene, edhe tash, filloja me ledzu hadithë, në rriadu salin e kom ledzu hadithin, apo, që kur të kërkon kërkon për Allah subhanahu kur kërkon ndihmë kërkon për Allah subhanahu te ala që të hadith ja edhe komentin e ibn Haxhirit do ati imam neve vit ku kujtohet edhe ja tregon të vet edhe shehujt veç dalpishtimit. Te thot ki dyshime, ti po më shkon me numrën Haxhat e saudi, edhe po më vish me do libra me dosene, po p -p pim shtjellish akiten këto. Amë <laughs> kurtan. Edhe ti ku po dyshimet e ti ti je tu të deviu deve. Po kupton. C'është argumenti o shej? E argumenti jem është gjyshja jeme, kur shkekin filan të tyrbën, bëj ke dua ju pranoj shenë doatë. i thotë, të thot, si shëj, këj thotë, ashtë të si shëj, si njeri ditur nuk bënë me ranë këtë gratë, me argumentu me gjyshën tonë dhe, me akitën e gjyshës tonë dhe. Edhe pas te këj hullum tanë, hullum tan, i shëj do disa vlazni që të të një shëj, se i shëj atje disa vlazni, i shëj, këtë ndryshja ata, me këptanë, nuk është që po qonë në komë për shehin, nuk është që ko e dhe po bëndë disa veprime, edhe kretë me adithë, me ajetë, kështu me argumentet gjitha, edhe që që e vërtita është e ta sështë këta, edhe dënë Allah së panë atale, pas taj ka botu, ka, ka, ka shkujt libra për të uhit që të knaqin. Të në kretë e ka të regu të amëm qështën e të uhitit. Thëtë Muhammedi a.s si duket ky kë njeri ky shehu that mos uleni, mbi nuk e ka dëgjuar fjalën e Muhamedit sallallahu alaihi mos ulni mos ulni mbi varr dhe mos u, mos u falni drejt në varrë a ka thon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që nuk përden këtë hadith që nuk lejohet mu drejtu në drejtim varave. Pika 4, shumica këtyve përmendorve janë bërë në kone shtetit Fatimi, vlazni. Fatimit janë shia, edhe ata kanë shpikë edhe me vlytin, të partë ka qenë halifati i Fatimive. Në shteti i Fatimive ka qenë dhe ata e kanë shpik me ulydin, dhe pastaj sunnit e kanë marrë pe disa sunnit kanë marrë pe shijave. Apo kjenë se përdojmë në pejgamberin në lësatë sërëm dhe njipin e njipat e tyre. Thotë që e përmenti bën këthirë në librin e ti për Elbidaje o Nihaje, duke thënë kjafir më katar të pa moral shumë ateist të dalë nga feja, i amajnë Allah të gjitha cilësit për dhe më thëmë për, për shtetin Fatimi. Këta kjafir, thot, u dëshpruan e pan se gjamiat për mbushen me njerës që falin namaz, atër shka shpikën tyrbe vare për mi largu muslimat nga gjamiat dhe me shku me adhuru tyrbe e vare. E quajtën vetën me emrin Fatimi, pse që me pas tërheqje të kë muslimanët se Fatimi a qika pejgamberit alisera të ali sera. Për të isa është qika pejgamberit alisera të ali sera, më do më thonë është, është, është trashigimtari, apo? atër në imi të rëshgjimdar të të pejgamberit Ali Sadhu Sam për atë pja vendosin emnin naimi Fatimi. Në na e pasën qikën e pejgamberit Ali Sadhu Sam, ku shë pasën qikën e pejgamberit Ali Sadhu e ka pasu pejgamberin dhe familjen e ti. Dhe kështu i ka mashtru dhe të tëtë muslimanet, apo muslimanet këto bidati i morën prej tyre që i dërguan në shirkë. Po ashtu pik tjetër është muslimanët që kanë harxhuar pasurinë në ndërtimin e varreve me gurë, vendeve të shëjta të përmendoreve kur gjon nuk i bëjnë dobi të vdekurve. Për kundra zi, ju bëjnë dom juve, edhe pasunia ju shkon, edhe bëni, bëni mëkat të ka Allah subhanehu e ta'ala, thotë Muhammedi a.s. i thotë Aliut radila anhu, thotë mosle Idhul, thotë, vetëm se rëzoje, e azvarë, thotë, të ngritur vetëm se drejtoje. Muhamedi është urdhë i pejgamberit sa së të wasallam. I thot Aliut, ku të shohësh varr, mos le varr thot sheshoje. Sheshoje thot. Kush më sheshu? Se çdo herë po duhet me potencuese ka aty ka aty njerëz që i kçyrin këto sena dhe veç ta shkëpusin. Tak. Thën, "Ky hoç po thot, ka të shini varr, sheshoni. Ka të shini varr, shkatroni." Sfatom ty, e asmu. Po këto i bëjnë njerëzit që kanë fuqi ekzekutive. Në më thonë, mos lini varë pa e sheshut, thot vetëm, mos lini idhull vetëm se rëzojeni, e as varë të ngritur vetëm se drejtojeni. Këta transmiton muslimi, dhe më thonë, mos lene as një varë të ngritur, por theje dhe lene vetëm sa një pëllëm në bitok. Sa një pëllëm në bitok. Dhe më thonë, pak, e ju më boti kuburët më dhajë atë. Se vetë natyra njërit kërë të spukurohet varë, e, dhe më thonë, shejtani e i fut dyshimet për me adhuru njeri unë. Apo, pikë tjetër është premtimet që, uvdo, që, që u ofron të vdekurë, e kështë shirkë i madhë të hollat që lidhen aty i merë shërptori që shërben në këtë vend. E mirë së ardhur, apo? E mirë së ardhur kjo, kjo që është i sikur të ndonë të këtë pasuri lëmosh për të varfrit kështë me pas shumë ma hajrë edhe i vdekuri, edhe personin fjallë dherën takimin e rodhës Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Takimin rrodha se kemi intriga shirku dhe dëmet e ti pastaj afrimi Allahut në mënyrë të palejuar, do të thotë te vësuli në mënyrë të lejuar e kështu me rrodh. Allahu yesh